Shikoni çfarë akullore të mirë. Duhet ta mbush lugën më plot. Shikoni. Përshëndetje, sot do bëjmë bashk një akullore në kushte shtëpie, me qënë se është verë, është shumë zetë, kështu që ja vlen të bëjmë një akullore bashk, do më bëjë shumë qefi në qëfë se ju do të abë një akullore në shtëpi dhe do më dërgoni foto tuaja në Instagramin tim, kështu që prez dhe akullore tuaja, por si fillim shkojmë dhe blejmë përbërësit që duhem për të bërë akulloren. Kam hyrë në supermarket dhe si fillim do të zgjedhim produktin e parë që na duhet për të bërë akullore, që është pana. Ju mund të zgjidhni çfarë do lloj pane. Unë po marr këtë që është 250 ml sepse është në masën e duhur. Isha duke kërkuar për produktin e dytë që na duhet për të bërë akullore, por nuk e gjeta te supermarketi ku isha, isha në Mikros dhe tani kam erur tek Dener dhe me sa po shoh, këtu e gjeta. Është diku këtu, pra është qumshi i kondensuar. Me këto dy produkte unë po shkoj në shtëpi, dërsoj edhe diçka tjetër dhe do bëjmë akulloren së bashku, më prisni këtu. Sa po kam arritur në shtëpi, tani vrap te kuzhina që t'ju tregoj si do ta bëjmë akulloren. Atëherë, nisim me përbërësin e parë, që është pana, unë ja u tregova edhe në supermarketi, pana duhet jetë e ftohtë dhe është akoma e ftohtë, sepse unë sa po kam ardhur dhe ishte në frigorifer aty, është 250 ml panë dhe gjithashtu kemi marrë edhe këtë qumshin e kondensuar që në Shqipëri unë i thoja qumësh panda, qumësh milk, edhe ju besoj që me këto emra e njini, kështu që ky është qumshi kondensuar për ju që nuk e dini. Dhe ky është 300 më duket. Po, qumshti është 300 gram. Si fillim do të nisim me panën, do të hedhim pra 250 ml panë dhe me këtë rasin elektrik që e kemi këtu, ne do të rajim panën deri në momentin që të bëhet ajo forma pra si shkumë, që të bëhet e një trajtshme dhe të trashet. Tani do t'ja tregoj si do veprojmë. Unë kam marrë këtë panën që është me 25%, ju mund t'a merrni dhe atë që është me 35%, por unë kur e kam provuar këtë më ka pëlqyer. Del shumë e mirë në momentin që rrihet, kështu që do t'ja u sugjeroja dhe këtë për ju që jetoni këtu në Zvicër. Tani duhet ta rahim dhe normalisht që unë do t'ja heq pra zëri, sepse do dëgjohet shumë, kështu që do t'a rahim shumë minuta, do me thënë 3-4 minuta derisa të bëhet ajo masa homogjene. Okej, ka që është mjaftueshëm që të bëhet pana, pra ka që trash duhet, kjo është konsistenca e panës, dhe duhet ju them që mua më zgjati rreth 4-5 minuta procesi i makinës elektrike, dhe e kësha shtypur tek turbo dhe në shpejtësi pra maksimale. Në qoftë se ju do të bëni me një shpejtësi më të ngadalt se kjo, do ju duhen 8 minuta, 10 minuta, kështu që për 4-5 minuta unë e bëra këtë masën kështu. Tani këtu tek pana, ne do të shtojmë dhe qumshin e kondensuar, jo 300 gram, por 250. Pra 250 pan dhe 250 qumësht është tamam, dhe duat ju them që kjo recet nuk ka nevoj fare për sheqer, sepse ka qumshti e kondensuar, pra kjo qumshi ka sheqer, dhe duket ka që mirë, sa po më vjen që ta provoj pak tani. Dhe normalisht që nuk do t'ja hedh të gjithën, do t'i hedh deri këtu, pra rreth 50 gram, do t'a lem. Dhe duat ju them që është dhe një mënyrë tjetër, në qofë se ju nuk e keni këtë qumësht, thjesht mund të zjeni qumësht të zakonshëm në shtëpi me sheqer, për shëmbull gjysëm litri qumësht me 4-5 luk qele me sheqer, dhe i leni të zjej dirësa të trashet qumëshi dhe a i bëhet qumësht i kondensuar. Provojni dhe ashtu në qofë se nuk ju ndodhet në shtëpi kjo, mund të abëni për vete, mund të abëni për fëmijët tuaj dhe do të kënaqeni. Kështu i thoni lam të mirë akulloreve të blera dhe në fund mund të krahasojmë pa kush është më e mirë, kjo e bëra vetë apo akulloret e blera. Besoj që tani është tamam, nuk mund të ri pa provuar pak. Është shumë e mirë, unë e provova sepse këtë nuk është që do të apërdor dikush, e lash që të apërdor unë do njëherë, kur më hajë diçka e ëmbël, por gjithsesi, ka që na duhet për akulloren, kështu që kjo nuk është që na bën më punë. Tani do t'a përzjej më mirë përbërjen e panës dhe të qumshit të kondensuar. Dhe është kështu, është shumë mirë deri tani, e përzjejmë dhe pak.
Dhe ju mund ta bëni sipas dëshirës, mund të grini një frut, për shembull një mango, një banane, mund t'i vini në blender dhe më pas t'ja shtoni kësaj përbërjes, mund të shtoni një lug Nutella, mund të shtoni vanilje dhe ta lini thjesht akullore me vanilje. Unë nuk e di, jam midis vaniljes dhe me Nutella, por mendoj që po e bëj me Nutella, nuk do t'i shtije shumë, do t'i shtije vetëm një lug Nutella, pra një lug qelle. Dhe do ta hedh te kjo përbërja këtu. Ja, pra ja hedhim dhe Nutellën. Dhe që ta dini ju, unë jam duke xhiruar me një dorë, me një dorë gatuaj, me një dorë xhiroj. Nuk e kam as në tripod telefonin dhe as diku tjetër. E kam në dorën time. Okej. Tani e trazoj mirë Nutellën me akulloren. Duket e holl, por në momentin që ne do ta futim në frigorifer për rreth 3-4 orë, ajo do e marr formën fikse si akulloria. Gjithsesi mos flasim para kohe, do e shikoni pak më vonë. Ktu gjithashtu mund të grim Oreo, pra biskota, t'i thërmojmë. Gjithashtu mund të hedhim arra, pra sipas dëshirës juve më lini një koment se me çfarë doni që të jetë shija e akullores tjetër. Pra, nëse doni të bëni akullore tjetër, më lini një koment, për shembull me lulështrygë, me portokall, me çfarë të doni ju. Më lini koment dhe unë herës tjetër do bëj një akullore tjetër. Për sot provojmë akulloren me Nutella. Atëherë akulloren do ta shtrojmë te kjo ejna këtu. Po mezi po pres që të ngri dhe ta provoj sepse dhe për mua është hera e parë që bëj një akullore në kushte shtëpie. Pra është një sfidë dhe për mua dhe për ju, të shohim sa do të dalim deri në fund të videos. Okej, unë i vura edhe një qese, sipër pra, dhe tani do ta fut në ngrirje. E lëm aty për rreth 4 orë. Ja ku jemi sërish pas 4-5 orësh, tani është bërë natë sepse që parë ishte pas dite dhe ora ka kaluar 10-ën, kështu që s'mngelet që tjetër vetëm se të shohim akulloren bashkë edhe ta provoj se mezi po pres. Ja ku jemi, tani gati për ta parë. Un kam shumë frikë. Kam frikë se mos ka ngelur si qumësh, por nuk e di as vetë. Gjithashtu kam marrë dhe këtë lugën për akullore dhe tani gati për provën e madhe. Të shohim si do dali. Wow! Është super, aty me sa duket mund të afrojmë dhe pak, shikoni duket Nutella. E kemi bërë akullore me të gjyra. Jo keq. Shikoni çfarë akullore të mirë. Duhet ta mbush lugën më plot. Shikoni. Okej. E heqim lugën. Shikoni, edhe me qënë se në datën 1 gusht është festa e pavarësisë të Zvicrës, unë ka marrë këto flamurka, edhe ta bëjmë një akullore zviceriane dhe gëzuar pavarësinë Zvicër. Dhe shikoni, çfarë ndryshimi ka kjo akullore nga akullore e blerë? Asnjë ndryshim, por tani të provojmë shijen. Dhe tani gati që ta provoj. Gjëja që më pëlqen më shumë është që duket që nuk ka zënë akull, pra është shumë e mirë, është si një krem i ftohtë. Tash të shohim në shije. Shikoni dhe nga afër që nuk ka pikë pe akulli. Po ta dini çfarë shije ka, një shije Nutella në akullore, më besoni që është më e mirë se akulloria e blerë. Provojni dhe do më shkruani në qoftë se kam të drejtë. Ose më rafo. Unë po vazhdoj të shijoj akulloren në këtë natë super të nxehtë, po që më freskovi shumë. Ndërkohë ju mos harroni të më bëni një like edhe një koment, sepse kështu më motivoni dhe më shumë. Ju pus fort. Shihemi në videon e radhës.